Njihni këte! Ka pak temperaturë, do i bjeri temperatura tani. Turpi botës! Turpi botës! Bravo Rinia, e keni sharmatos Edi Ramën dhe Sali Berishën nga ky shesh këtu. Bravo edhe një herë. Me lek që i ke dhanë për koncertin e Tiranës, atij Amerikanit kish na ble për spitalet 40 deri 57 ambulanca baze dhe 22 dhe 33 ambulanca të pajisura. Për këto 4 milion euro do të kishim ble 4.000 deri 8.000 krevat për spitalet dhe mbi 5.000 kontinera ose 800 deri 2.000 krevat elektrik për të smurët. Të gjitha këto pajisje, po të ishte një kryeministër i mirë tjetër si jo si ti, do të punonte me popullin dhe për popullin. Pacientët tanë do ishin më komod në spitalet tona. Por në ëndërr me këtë kryeministër nuk do i shohim këto pajisje, po s'u rrëzu ky kryeministër. Dorëheqje! Dorëheqje!